Shumë shpejt në Parlament do të kaloj për miratim projekt ligji i ri për kthimin dhe kompensimin e pronave. Komisioni Ekonomisë ka miratuar ditët e fundit një draft të hartuar me ndihmën e ekspertëve të OSBE-s, ku parashikohet që brenda një afati 2 vjeçar të bëhet evidentimi të gjitha pronave të lishme dhe pas kësaj të nisë kompensimi pronave që do të realizohet brenda 10 vjeçari. Po, sipas kryetarit të Komisionit të Ekonomisë, Sulli Bufi, në këtë projekt ligj, ju janë bërë shumë përmirësime legjislacionit të moparshëm. Komisioni ka bërë disa amendamente që lidhen me disa kategori truollësh dhe banesash. Për shembull, kështu ka dhe disa raste të veçanta kur në kontratat që ka patur shteti, veçanërisht në zona turistike, por edhe në vende të tjera për të ndërtuar fshate turistike apo godine banesa, në këtë rast është hipotekuar banesa, por nuk është hipotekuar toka. Edhe në këtë rast i japim të drejtën që e blerje së truollit, gjithmonë kundrejt çmimit të tregut. Pra, jemi përpjekur me disa formulime që të zgjidhim të gjitha çështjet që lidhen me çështjen e truollit dhe të banesave, njëkohësisht duke kryer mundësi financiare për fondin e kompensimit. Për të bërë verifikimin dhe evidentimin e dosjeve të pronave, do të ngrihet dhe një strukturë e re e quajtur Komiteti për Kthimin dhe Kompensimin e Pronave, i përbërë nga 5 anëtarë. Brenda muajit shkurt, drafti i hartuar në bashkëpunim me ekspertët e OSBE-s do të diskutohet edhe në Komisionin e Bujqësisë. Kryetari i këtij komisioni, Jemi Gjana, thotë se ky projekt ligj ka disa përparësi. Ka disa përmirësime substanciale, të cilat lidhen me heqjen e kufizimit për njohjen e pronave, lidhur me vlerësimet me vlerë tregu të kompensimit fizik në një vend tjetër apo të kompensimit financiar kur është i pamundshëm kompensimi fizik dhe kthimi atje ku janë të mundësit për të kthyer, krijon mundësi dhe hapësira për të krijuar fonde të posaçme për kompensimin. Por një prej anëtarëve të Komisionit të Bujqësisë, Maksim Bekeja, është kundër miratimit të këtij projekt ligji nga Parlamenti, pasi sipas tij nuk i jep një zgjidhje përfundimtare problemit aq të përfolur të kompensimit të pronave, dhe ai lë shumë hapësira për abuzime. Në draftin e paraqitur, nenët themelore të tij, një nga nenët më themelore është pikërisht ai nen i cili mban në fuqi të gjitha shpronësimet apo kufizimet e pronës të barazvleshme me shpronësimin të bëra sipas ligjeve të miratuara që nga viti 91 e deri më sot, duke i konsideruar këto shpronësime si shpronësim për nevoja publike dhe duke pranuar vetëm kompensimin në vlerë reale të tyre. Çka do të thotë që dhe nëse një pronë është e lirë gjatë kësaj kohe, ajo nuk i kthehet pronarit ligjshëm, por ai do të kompensohet në një nga format e kompensimit që parashikon ligji. Megjithatë, nëse ky projekt ligji do të miratohet nga Parlamenti, atëherë brenda 10 vjetëve ish pronarët do të kompensohen ose do t'i kthehet prona.